Një video e cila po qarkullon në rrjet me shpejtësi tregon çifti Meriton dhe Ilnisa në disa momente mjaft intime, teksa dysha po qëndronin të mbuluar në krevat. Kjo situatë duke shpëtuar pa vonëre edhe nga banorët e tjerë të shtëpisë. Ka qenë pikërisht Egla, Albi dhe Juli, të cilët kanë komentuar me njëri tjetrin këtë situatë. Juli ka hedhur dyshimin se çifti po kryen marrëdhënie seksuale. Egla e revoltuar, i është përgjigjur se nuk e beson gjë të tillë, pasi është shumë e shëmtuar që kjo të ndodhë brenda shtëpisë së Big Brother VIP nën monitorimin e kamerave. Juli ka vazhduar duke i kujtuar banorëve pyetjet që i ka bërë pak më parë Meritonit, nëse do të kryente marrëdhënie për të shkuar në finale. Informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.